Ndërprerja e energjisë elektrike në mënyrë të herë pasershme në zonën e njohur si Gjavzotaj në Durrës, konkretisht në fshatin Qerret, ka detyruar banorët të ngrihen në protest mëngjesin e ditës së sotme. Para godinës së OSHE, ata kanë kërkuar takim me drejtorin e OSHE Durrës, Plator Mehmeti, në lidhje me këtë problem i cili është i hershëm për ta, por nuk e kanë realizuar. Mledhe kemi ardhë këtu ke drejtore dhe nuk përnën me taku me ne. Ne kemi ankesa në drejtim të energjisë, në radhë pa kemi shumë mungesa. Nëse era frynë në Itali, dritat na fiken me 7 orë, 10 orë, 8 orë, 4 orë. Më në javë është pa mujtë me pa fikë dritat. Zotëri, nga cila zonë vini? Zona, ne zonë Qarretit, po në atë zonë jenë disa fshatra, fillon nga Gjepzodja, e deri në Flak, atje. Deri në Bregdet. Problemin e kemi në për shumë kosh. Ajo linja nga Gjepzodja, deri këtë zona jonë, linja kryesore, ka e 56 vjetë që asë një tel nuk është nërua, dhe shtylla që në tënë deformume nuk ka vu dorë fare, vetëm për të vjelë e jo për të investu në ta. Sidomos të 3 vite dhe funit e o skandal fare. Kërkojmë të shtit vetë dorë shteti, qofe njerë linjen kryesore, se na me shtetin jemi korekt. Qarë jemi ditiru, jemi pagujt. Kemi pas, pa pun jemi gjithë. Jam vetë i gjashti pa pun. Pagujt shdo mujë. Tarifën se kam qenë, debitor jam të e pagujt, energjin të e pagujt. Pse të rrim 5-6 orë, 10 orë pa drita, 1 orë me fri. Në ka vaj, kena fiken drita të e matër, kjo është kryesorja. Pra na i kemi arë me anku, në qo se ka drejtësin, s'ka drejtësin. Ju po thoni që është i përditëshëm, do më qdo ditë është e njëta situatë? Sa erë bje, një erë, një shi, na jemi pa drita mbi 10 orë. Nuk bon, lija jo në ka morë fund. Para 60 vjetëve, gja e jeme ka bon atë linjë, para 60 vjetëve, që i ka futër, jënë të kalbën, sa bje shi, fiken direk. Tu vjen ora 8 e gjysë, në gjithë botën, punoj si të vinë orën 8. Këtu 9 e gjysë, mësa ka shku ora, logoritet është ti, drejtori thëtë nuk ashtë. Njoni thëtë ka hikë, tjetëri ka hikë, nuk ashtë ditë honë. Logoritet, a i thëtë është ti, thëtë që jemi në punë. Këta nuk jenë punë asë njoni. Ajde, kur këni kemi qenë, kur erdhë më bo zgjedhjet, Vangjush Dako, kryetari bashkisë, këm qenë zyrë vetë, këm qenë kër u bo në mbledhin. Kër u bo, Vangjush Dako, tha, do mjebni, tha, një vit, tha, ko, tha, do mjebni, tha, vitin e dy, tha, unë e tha, 20 mishin, tha, këtu në qarret dhe të abi, 20 mishin i vjen të neve, vjen, kalon, edhe nuk e lidhin. Për, dy transformator, tre, logojtë aqë në halljene, edhe qa, shumë pak pare, bohet linja. Një tjetër problem madhor për këta banor mbetet edhe mbi faturimi. Vetëm gjatë muajit janar një pjesë e mirë e tyre janë mbi faturuar, e për këtë problem nuk kanë gjetur asnjëherë zgjedhje. Shife, për një muaj, vetëm për një muaj 228.000 lekë vetëm drita. E pensionist, edhe 25.000 ka matë vanesa, 253.000, 110.000 lekë matë pension. Me qatë jetojnë, me qatë i majet a kalemaj. Ju keni për një ankesë në lidhje me këtë? Ankesë po, për thëtë ka hinë sistem. Më thëtë ka hinë sistem edhe sistemi qenë ka i diçka që a sistem kush e bënë ata? Sistemi njeri ju e futë. Ka hinë sistem, thëtë nuk del nga sistemi kjo. Në një kokë për gjdo mui paguj 62.000, 58.000. Dëmtimi i shtyllave elektrike ndër vite si dhe mos riparimi i linjes e cila furnizon me energji elektrike këtë zonë, ka bërë që banorët të vuajnë tashmë prej kohësh ndërprerjen e saj, një problem ky për të cilin është premtuar se do të zgjidhet, por enda nuk është bërë asgjë.